Sot mund të sigurohemi që vendimi për uljen e çmimeve po respektohet nga prodhuesit dhe nga tregtarët dhe kemi parë që vlen edhe për çmimin e bukës, por ka edhe ulje të çmimeve të makaronave dhe produkteve të qumshtit. Besojmë se kjo do të kontribuojë në lehtësimin e buxhetit familjar të qytetarëve, deklaroi kryeministri Dimitar Kovacevski gjatë një vizite në një supermarket. Qeveria vazhdon të mbrojë standardin dhe interesin e qytetarëve. Publiku është i vetëdijshëm se para dy javësh kemi marrë vendim për ngrirjen në çmimin e bukës së bardhë dhe gjysmë të bardhë, por edhe se kemi marrë një vendim me të cilin tregtarët janë të detyruar të blejnë dhe shesin te konsumatorët lloje dhe sasi të caktuara mallrash të rendit të caktuar. Ministri i Ekonomisë Kreshnik Bekteshi paralajmëroi se masat e reja për uljen e çmimeve do të pasojnë me siguri në muajin prill, siç theksoi Bekteshi. Analizat bëhen në baza ditore dhe nuk do të lejohet asnjë profit apo kriza në kurrizën e qytetarëve. Ministria Ekonomisë do të përgatisë informacione për çdo produkt dhe në përputhje me rrethanat do të krijohen masa të reja, të cilat ndoshta do të pasojnë në muajin prill. Masa do të synojnë ekonominë dhe qytetarët. Drejtori i Inspektoratit të Tregut Goran Trajkovski tha se do të shpallen emrat e tregtarëve publikisht nëse nuk respektojnë vendimet e qeverisë me të cilat duhet të ulen çmimi i bukës, bylmetit dhe makaronave. Aktualisht ka ulje çmimesh, mbi 160 inspektorë janë në teren, siç thash edhe më herët, gjatë ditës do të dalim me informacione më të detajuara. Unë bëj apel si drejtor, sepse ka pasur një periudhë 6 ditore që tregtarët të përshtaten me këtë vendim, pa apeloj që ta bëjnë të njëjtën gjë, sepse ligji për sankcionet tregtare është i lartë nga 800 deri 10.000 euro dhe ne si IŠT pa asnjë përzgjedhje do të kryejmë mbikëqyrjet deri në fund dhe me ligj. Zyrtarët parashikojnë që për disa nga produktet e qumshtit, ku përfshihet qumshti i lopës, gjiza, djathi, kaçkavalli, kosi dhe jogurti pa aditiv, të ketë ulje të çmimeve për 10% krahasuar me çmimin e 1 marsit të këtij viti.